Zbulo sekretet të pish me shefin por pa humbur vendin e punës. Jini të vërtet dhe të respektueshëm. Thyeni akullin, mos bëni një përmbledhje të performancës suaj. Mos u bëni lajkatar, mos bëni servilin sepse kjo është një shfaqje e shëmtuar. Ju nuk duhet të bëni thashë theme për njerëzit e tjerë. Mos e teproni me pijen, ju duhet të jeni gjithmonë të kthjellët.